Ndryshimet e shpeshta të temperaturave gjatë muajit janar kanë rritur ndjeshëm të prekurit nga viroza stinore në Dibër. Sipas mjekut pediatër pranë Spitalit Rajonal të Dibrës, Filip Cfarku, në 24 orë paraqitën në urgjencë rreth 120 persona të prekur nga virozat e stinës. Sipas Cfarkut, 50 raste paraqitën në urgjencën e pediatrisë dhe 70 raste në urgjencën e të rriturve. Mjeku pediatër shprehet se numri është i lartë krahasuar me vitet e kaluara, ndërsa pritet që kurba e infektimeve të ulet në muajin shkurt. Ka një fluks të shtuar të të sëmurëve të paraqiten në Spitalin Rajonal të Dibrës. Mesatarisht në 24 orë paraqiten rreth 120 raste, nga këta 70 raste në urgjencën e të rriturve dhe 50 raste në urgjencën pediatrike. Shumica e rasteve, pothuajse 70% të rasteve janë viroza, që paraqiten me temperaturë të lartë, 39 40, temperaturë rebele që zgjat 2 ditë, 3 ditë dhe me vështirësi stabilizohen. Virozat japin komplikacione dhe kryesisht japin komplikacione të rrugëve të sipërme dhe të poshtme të frymëmarrjes, kryesisht laringite, trakeobronkite dhe ke fëmijët e vegjël bronkiolite që duan ndjekje dhe trajtim spitalor. Nga ana tjetër, mjeku pediatër thotë se prindërit gabojnë në dy raste gjatë prekjes së fëmijës nga viroza stinore. Sipas tij, paraqitja direkte në spitalin rajonal sapo nisin shenjat e virozës dhe mbajtja shumë gjatë e fëmijës me temperaturë në shtëpi është e gabuar. Ai këshillon se prindërit duhet t'i dërgojnë fillimisht fëmijët tek mjeku i familjes, edhe është ky i fundit që e rekomandon nëse është e nevojshme tek mjeku specialist. Shifen dy tendenca të gabuara për mendimin tim, si pritja e tejzgjatur e temperaturës pa konsultën e mjekut, po ashtu edhe paraqitja që në momentet e para në spitalin rajonal. Është mirë që këto raste të në në fillimin e temperaturës të ndiqen dhe të kontrollohen ke mjeku i familjes për të mos krijuar dyndje në spitalin rajonal, sepse jo të gjitha rastet që janë me temperaturë duhet të paraqiten në spital. Familjarët një pjesë të rasteve që në fillim kanë tendencën të paraqiten në farmaci dhe të marrin antibiotik, që është krejtësisht e gabuar, po kështu edhe venë vetë diagnozën duke menduar se ha se është grip edhe neglizhohen pastaj komplikacione që rrezikojnë jetën e të sëmurëve. Kujdesi duhet të jetë më i shtuar ke moshat e treta dhe sidomos ke fëmijët e vegjël, sidomos ke fëmijët e, e, e vitit të parë të jetës, sepse kjo virozë jep jep bronkiolite që që janë me pasoja. Po kështu kemi vënë re kjo kjo virozë jep shpeshherë dhe konvulsione, konvulsione febrile që janë dramë për familjarin, dramë për të sëmurin, po dramë edhe për personelin mjekësor. Kështu që duhet të duhet një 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 monitorim rigoroz i temperaturës në çdo moment. Për temperaturën antipiretik, grupi i paracetamolit dhe ibuprofenit, duke i kombinuar, por duke respektu dozat dhe oraret. Dhe e shumë e rëndësishme është marrja sa më shumë e lëndjeve, lëndjet jo vetëm që ndikojnë që ndihmojnë mos dehidrimin e të sëmurit, por por ndikojnë dhe në uljen e temperaturës. Lëndjet mund të jenë lëndje natyrale kryesisht, çajra, çajra, çajra bimor, lëndje frutash po, por lëndje frutash natyrale. Jo, kryesisht mirë është të eliminohen lëndjet me sheqer. Edhe pse rastet janë të shumta gjatë këtyre ditëve, nuk ka ngarkesë të shtruarish në pavionin e pediatrisë në Spitalin Rajonal në Dibër.